parlamentin e Italisë, të Gjermanisë, të Francës, që i një ish ministër i akuzuar për korrupsion të thëritet në komisionin hetimor dhe të thotë unë pos më dhatë PowerPointit nuk flas dhe bllokohet parlamenti. Normalisht bllokohet parlamenti. Sa i është juaj? Ai parat nuk i ka marrë gjitha për vete. Ato para që duhet ishin ilaçe dhe që sot janë në prona tuaja, me të cilat ju e një pasuruar, me të cilat ju e keni dalë, se s'kishit kokër leku, kur u futët në parlament, dhe tani jeni bërë milionera, dhe pretendoni që të vinë trokasin të dera, aman ma jepa të ilaqin, se këshu është një fatkejsi. Kjo është e vërteta, zonja ministre. Dhe pastaj qa bëni? Mjekët, thot, kemi marë masane për mjekët. Kështem në rastin konkret, mjekja ka fajn? Qa kuptuam ne nga denoncimi që bëri? Mjekja i tha, nuk ka ilaçe, kam baruar. Nuk ka ilaçe, tha, kam baruar. Qfar duhet të bëj një mjeke? Qa të bëj, nuk ka ilaçe. Do i thot, nuk ka ilaçe. U e ka fajn mjekja, zonja ministre. Fajn e keni ju, ilaçe nuk janë aty, sepse i morët ju. Si mori mjekja, të paktën kështu del nga çfarë thot qytetari. Ajo mas e vjet në një mënyrë tjetër. Po ilaçet mungojnë, se nuk e thot vetëm ajo. E thon të gjithë, e thon komunikimet. Këtë çatin, mjekët me njëri tjetrin, i thot mjeku, nuk ka ilaçe, thot, kam baruar. Tjetri thot, mos e lëshoni veten, thot. Mos e thoni të vërtetën. Po pse ky e ka fajën? Ky mas e ka shumë faje. Po se mund t'i thoni që ka fajën ky se mungojnë ilaçet. Nëse s'ka ilaçe, ai kështu do i thot. Nuk janë mjekët. Nuk është problemi. Mjekët ne këtu s'jemi, unë nuk e kam thëritur për mjekët. Folët një orë për mjekët. Unë ju kam folur, u kam thëritur për mungesën e ilaçeve. Mjekët, zonja ministra, janë viktima. Janë viktima, po ai sa janë edhe pacientët. Sa janë të gjithë shqiptarët këtu, të cilve ju keni ipu në kuriz, dhe po pasuroheni. Janë viktima, mjekët janë viktima. Nuk u kërkon njëri të mereni me mjekët. Krijoni kushtet. Me mjekët le të meret prokuroria. Mos u merni me mjekët, zonja ministre. Tani, kuptohet që dhe ishte e miqin e të flisin dhe për zgjidhje në fakt. Dhe ka gjithmonë një zgjidhje. Mund mos tjetë perfekte, mund mos tjetë plotsoj të gjitha nevojat, por zgjidhja më duhet jetë e drejt. Zgjidhje ka gjithmonë e rëndësishme që zgjidhjen ta kërkosh. Po gjë e parë që duhet të bëjmë, para se të fillojmë të gjejmë zgjidhjen, duhet të ndalim vjedhjen. Se po u vodhëm parat, nuk ka zgjidhje. Gjë e parë, parat nuk duhet të vidhen, dhe pastaj duhet të merrem me zgjidhjen. Dhe zgjidhja duhet të jetë drejt. Zgjidhja nuk mund të kaloj në përmjet jush, si shtatë ju duke u trokitur dhe ku ju shtrirë dorën juve. Zgjidhja duhet të jetë e drejt, sidomos për ata që nuk kanë. Duhet të afilojmë, të japim, duhet të dimë në artë partë kemi transparentës. Sa ilaçe kemi, për sa kemi, sa të sëmurë mund të kurojmë, dhe sa nuk mund të kurojmë. Kush duhet të ketë prioritet? Kemi prioriteta që kanë nevojë, që kanë të ardhurat ulta. Dhe këshu fillon zgjidhja. Masa ata që kanë para, që kanë shumë para, në pasi duhet të paguajnë. Pse mos të paguajnë? Po duhet të paguajnë, jo pse mos të paguajnë, po duhet të paguajnë. Se është çështje drejtësie. Kush nuk ka e merë falas, kush ka, merë pjesë, merë përsi për një kosto. Por mund të flasim për zgjidhje sa të duam. S'kemi nevojë të shpikim gjë. Thjesht vëmë shikoj modelin perëndimor dhe sjellim në Shqipëri. Kjo është e vetmja gjë që mund të bëjmë dhe që duhet të bëjmë. Por ne nuk e bëjmë dot këtë se merrim me vjedhje. Dhe problemi është vjedhja, zonja ministre. Zgjidhje ka. Po të ndalojmë vjedhjen, mund t'i japim dhe zgjidhjen. Faleminderit. Zonja Koçiu, nëse kërkoni të shprehni